Banorët e lagjes Mark Lula në qytetin e Shkodrës kanë zhvilluar një protestë përpara shkollës 9-vjeçare të kësaj zone. Banorët i kanë kërkuar përfaqësuesve të Ministrisë Arsimit që të hapë këtë shkollë, e cila ka përfunduar si investim, mirëpo akoma nuk ka nisur mësimin në të. Sipas banorëve, fëmijët e kësaj zone bëjnë çdo ditë 2-3 kilometra rrugë në këmb për të shkuar në shkollën Ndoz Mazi për të bërë mësim me dy turne dhe në klasa me 45 nxënës. Çka ndikon në mësimdhënien e fëmijëve? Nuk e gjejmë arsyen se pse nuk e hap kjo shkollë tash 2 vjet, 3 vjet që është ndërtuar kjo shkollë. Nxënësit janë shumë lart, janë 45 nxënës në shkollën Ndoz Mazi në klasë. 45 nxënës për 45 minuta nuk ka arsye si të mësohet një nxënës. Fëmijët kanë alfabet, shkollën e kanë dhënë shtëpisë. Shkolla nuk hapet. Jan dy turne të shkollës Mazi, janë dy turne shet fëmia prej në bardha e shkon te shkolla Mazi. Kjo realitet. Kosto e ndërtimit të shkollës në lagjë Mark Lula të Shkodrës ishte rreth 1 milion euro, ndërsa prej 2 vitesh ka përfunduar dhe bashkia e Shkodrës akoma nuk ka kryer pajisjen e saj me bazë materiale. Nga ana tjetër, drejtoria Arsimi Shkodër deklaron se është e gatshme të marrë në juridiksion këtë shkollë, mirë po ngërçi në mes ministrisë dhe bashkisë po e mban peng këtë godinë.